Hajde gëzuar 24 majin, po ikin tani, se edhe unë dola një çikë me vonesë. S'më lejohet të dal me vonesë, po kështu është kur ke punë. Opa! Zjarr Përmeti e ka tundur sot. Ikën të shumtët, ikën. Po po vinë akoma, furgonat janë për të ikur, autobuza për të ikur dhe makina akoma vinë. Ta se kemi të tjerë këte ja. S'e di si ka qenë sheshi sot zjarr. Ja dhe autobuzat e tjerë. Për të ikur, më të ikur. Ka lezet 24 maj, ore, a sikur të kthehet dhe njëherë siç ishte, o zot i madh. Kundërmon era e trëndafilave. Po mirë me pse ju kënaq kaq shumë unë? Apo i nga që i bëj origjinal? Ku plot, plot. Pas ka qenë nami këtej dhe unë e humba. E humba sot, unë e humba. Na u, i pi trëndafila, i shua si ka shumë. E, u. E, na dhe kjo këtë a i pin Po bëjnë foto, po bëjnë, e, po nuk thua, ç'ke, ore, ore, po bëjnë foto, shi, xhaxhai, po bëjnë foto, po gjë e bukur është, realiteti, po pra, apo kur vjen andej, po shi ç'bëhet andej njëherë, shiko, unë dola me vonesë më thirrën nja dy nga Fieri, Që kanë ardhur viti? Sa kanë ardhur mbi 1000 veta po. që kanë ardhur? Po. E unë e kap, jo, unë tani që mi që më thirri ajo. Garantuar. E garantuar. Po lëmë autobuzat janë gjerë tutje se isha unë atje, vajta takova ato. Një, njerëzit ikin e bëjnë edhe foto. Po grupe, grupe. Ja dhe partizanët po bëjnë foton e ushtar i panjohur. Hajde 24 maj, hajde. Oh, lavdi dëshmorëve që kanë rënë për lirinë e atdheut. Tani u boshatis qyteti nga të ardhurit. Si tha ai, mbi 1000 veta e sigurta që kishin ardhur. Hajde kalofshi bukur tani. Që kanë lezet trëndafilat me ma. Duket Përmeti që është i kuq. Ça do, mo, ça do? Nuk jam luludhi, jam lulja. O, përdala.